Vera po afron dhe bregdeti shqiptar është gati të rrezatojë luks edhe jetë. Në Ksamil çdo detaj frymëzon, a është gati dhe biznesi yt të shkëlqejë këtë verë? Në Sarandë çdo pamje është një ftesë, ne e shndërrojmë atë në një histori që shet. Borshi është natyrë dhe luks, ne e bëjmë pjesë të rrjetit tënd social si kurrë më parë. Vlora nuk është thjesht një destinacion, është një atmosferë që duhet treguar me klas. Ha mo xhaxhi, zure gjë sot? Fieri ka potencial dhe suksesi fillon me strategjinë e duhur përpara sezonit. Në Durrës gjithçka ecën shpejt, mos e lër mundësinë të të ikë, po ec përpara me marketing që flet. Zgjidh i Premium Media nëse do të dallosh këtë verë. Ne jemi partneri yt për sukses të garantuar.